Në një dalje për mediat, ish deputeti Partisë Demokratike Enkeleda Libeaj holli akuza për koncensionin e rrugës Milot Fier, duke theksuar se është një nga vendimet më korruptive dhe që vjedh më shumë qytetarët shqiptar. 1.2 miliard euro është kosto e fryr, deri në 6 fisht më lartë se bypassi i Fierit, në mënyrë që tarifa ultimit të jetë e lartë dhe ato që janë përfshirë në këtë sferë të pistë të pasurohen akoma më shumë, duke vjedhur qytetarët, shtoja Libeaj. Sipas Libeaj, projekti Milot Fier është bërë me urgjencë dhe është trajtuar si një plan i vërtet grabitje. Koncesioni i rrugës Milot Fier është nga vendimet më korruptive dhe që vjedh më shumë qytetarët shqiptar. 1.2 miliard euro është kostoja e fryrë rrugës. E fryrë deri në 6 fish më lartë se sa bypassi i Fierit. Në mënyrë që tarifa udhëtimit të jetë e lartë dhe ata që janë përfshirë në këtë afer të pistë të pasurohen akoma më shumë duke vjedhur qytetarët shqiptar. Projekti Milot Fier është bërë me urgjencë dhe është trajtuar si një plan i vërtet grabitjeje. Për këtë projekt nuk ka dokumenta. Nuk dihet si u përzgjodh. Nuk dihet kush e mori vendimin që rruga të bëhet me koncesion. Nuk dihet se si u përzgjodh konsulenti, i cili doli në konkluzionin se rruga kushton plot 1.2 miliard euro dhe një udhëtim vetëm vajtje kushton 17.4 euro. Projekti Milot Fier është akoma një projekt fantazm. Për të ekzistojnë vetëm fjalët e kryeministrit dhe ministres së infrastrukturës. Tenderi nuk ekziston, i shpallur në faqen përkatëse të prokurimeve. Dokumentat e tenderit nuk ekzistojnë. Për faktin e vetëm se nuk ka një punë serioze në interes qytetarëve. Ka thjesht një aferë korruptive.